Të ndëruar shikues, personazhet që do i prezantoj sonte, do të thënë jam e sigurt që çdo kush prej jush, ndoshta edhe fëmijët më të vegjël. Dy personazhe publike, dy personazhe të ekranit, dy personazhe të estradës. Adnan Daci dhe Lindita Pureuku. Përshëndetje dhe mirëserdhët. Përshëndetje, mirë se u gjeta. Përshëndetje edhe nga unë, mirë se u gjeta. Faleminderit të dyve që edhe pse jemi agjërueshëm, pranuat që të jeni pjesë e këtij programi dhe një iftar të ndani së bashku me ne dhe me shikuesit. Me kënaqësi e kemi pranuar ftesën. Ju falenderojmë edhe juve që gjithmonë na ftoni dhe nuk na harroni. Është kënaqësi prave për mua që jam sonte këtu në mesin e juaj. Njëkohësisht shpreh rastin pra të gjithë teleshikuesve, t'u uroj këtë muaj të shenjtë Ramazanit dhe gjithë atyre që janë agjërues, pra ju uroj një agjërim sa më të lehtë. Faleminderit për uratën Lindita, faleminderit edhe Adnan. Shpresoj që këto minuta do të kemi mundësi që pak a shumë të flasim edhe për frymën e Ramazanit që mbizotron në shtëpinë tona, në shtëpinë e secilin prej nesh, për atë mënyrën se si organizohemi ne si familje gjatë Ramazanit dhe njëkohësisht do ndalemi edhe tek ajo që është më e rëndësishmja për të dy, pra tek projektet e juaja më të fundit. Do të fillojmë nga projektet kush po janë sa nanun. Po foli unë pak ma plak unë. Hajt, Adnan. Sa i përket, edhe unë deshte sparit, më thonë, edhe njerë, përse që jemi mujnë e shenjtë të Ramazanit, përshëndet gjithë shikuesit, përshëndes gjithë ata që agjerojnë, në dëshërim agjerim sa më të letë, Allahu me ullet soft agjerimi gjithëve. E ndërsa sa i përket punës tonë, dhe thëtë për projektit e radhës, personalisht për mua, ishte projekti fundit me sofrën që e kam prezentu, më thonë, para disa ditve. Këtër... Kemi të mojë dhe kolegët pak me kamer. Është projekti më i fundit, më i fundit i nësua në trek. Po, ka qenë iniciativa ime, dhe thëtë pashpërshak se jemi këtu dy këngëtarë. Unë si zakonisht i kam dy sofra tjera që i kam punu me grupin tim Remix, po kësaj radhe pak u bo një risi, e bëra një ndryshim, si me thonë, edhe eftuam Danin, si misafir tjetë i Joni, që të thejt pak ajo monotonia mos bënë si dy sofra të para, të ketë pak ndryshim, po gjithashtu ndryshim ka pas këtë herë. Jo vetëm se kemi pas tëftuar edhe Danin mirë, po edhe në anë muzikore, se i përket audio incizimit, se dy sofrat e pare kemi realizu vetë bashkë me grupin, live kanë qenë përpunuar, e këtërja kemi besue disa kolegve tanë, shokve tanë Kosovë në Prizren, në studia Erona, Erol Dogani dhe Lulzim Kryeziu, ato kanë qenë, dhe thëtë këtërë, e kanë orkestru edhe jam shumë i knaqë për punës tyre. Nërsa i përket video realizimit, kam bo me Back Production nga Gjilani. Ati do të bashkëpunoj me të disa vjetë dhe si duket më vetëm se ne e kam su mënyrën e punës se qka kërkon Adnani edhe aty e kemi gjetë vetën edhe prej anës si me thonë, video realizimit në këtë pjesë e kemi jemi të knaqër, si unë ashtu edhe grupi. Po, ato, si me thonë, kritikat të gjithë si kolegve ta në ashtu edhe ata që kanë pas rastin me ndigju, kemi pas fjallë shumë të mira për këtë projekt. Nuk dyshoj as pak, me që deri më tani çdo projekt që është lancuar, është mirëpritur shumë mirë nga publiku dhe nuk dyshoj as pak që dhe ky projekt i fundit të sofra, mirë po pak me një me disa mëlmesa të shtuar, më thënë me Ramadan Krasniqin, unë nuk dyshoj as pak se do të delë dhe ka dalë diçka shumë e bukur që jam e bindur, edhe shikuesit pan mundësi që të shohin edhe cilën për mes objektivit të kameras. Lindita?
Unë së pari dhe të Adnanit juri, pra për këtë projekt shumë të qëlluar, dhe nuk ka dyshim këtu janë dy këngëtar, dy bilbila, dhe çdo gjë pa tjetër të dali bukur. Po edhe unë së fundi kam bërë një album, do me thënë kreci ishë ndryshe nga albume tjera, kësaj radhe për gjitha dhuruesit e mi kam sjellur 10 këngë, cover këngë, pra me këngë të përzgjedhura. Dhe ajo ka qenë një kërkesë shumë adhuruesve të mi, kështu që më është dashur pak një kohë pak më e gjatë për të bërë përzgjedhjen e këngëve, të cilat i kam realizuar edhe me video, do me tha nuk është një, po janë të gjitha 10 këngët i realizova me video. Janë pak si shumë, do me tha, pak si shumë, për të realizuar me gjithë video. Por në fund dollën bukur dhe kështu që jam e knaqur se gjithë që i kanë dëgjuar, gjithë që i kanë parë, i kanë pëlqyerë shumë. Urime edhe ty, Linda. Faleminderit shumë. Do të thënë janë një mundësi e mirë, kjo që jemi bashkë. Do të thënë me që shkëmbejmë edhe përvojat, eksperiencat. Na me Lindën, si zakonisht me kolegë, jemi shkëmbejmë në rrjetet sociale, se tash janë aktuale ato gjana dhe aty kontaktojmë më shumëti. Mirë po, ja që ishit ju shkaktar që ja urum njëri tjetit edhe këtu live. Sigurisht edhe këj program, sigurisht muaj i Ramazanit e ka, dhe me thënë, këtë qëllim, që një farë mënyrë të ribashkoj, dhe me thënë, njërësit. Me që vetë the që ke qenë fulma angazhime edhe Lindita me projekte edhe ndo njëherë nuk kemi kohë ne për të takuar me miqët ose me më të afërmit. Me të vërtet, ashtu është koha që nuk kemi koha së të shifemi edhe me familjarët, po tash falë këti muaj të bekuar, pra është edhe muaj ku bëhen ato, do me thonë, iftaret e përbashka me familjarët dhe këtu mundemi edhe të shifemi si me familjarët, ashtu edhe me shoqërinë dhe besoj që ndjetë gjdo kush bukur. Po me dërtet, këtë muaj dhe me thënë ata që agjerojnë e dinë gjithë se është një muaj me dërtet që me një mënyrë në sjellë gjithë energji pozitive, sidomos ato momentet para iftarit dhe të me dërtet reflektojnë një energji pozitive, po si, sidomos shpirtnisht në djeshë. Një farë mënyre është një farë gëzimi në familje. Po edhe mënyra tjetër dhe të që e kemi na tradit shumë vjeqara që në muajin e shenjtë ftojmë mysafir, për shkojmë të ata anaseltas, edhe ajo është një farë knatësies, disi të them, është një gëzim. Kështu që edhe kur vjen fundi, një farë mënyre dhe mërzitemi pa kure për cilën, se mësosh, ka një farë gjallërije një këtë mënyre. Një atmosferë pak më ndryshë, dhe me thënë se sa jemi mësuar dhe të muaj të zakonshëm. Shumë nërsi dhe ishala uroj gjithëve të presin edhe shumë Ramazane tjera. Të tjera bashkë. Për të visa jemi duke biseduar, ndëgjohën zhurma që rabinë nga kushina, me që mjeshtri bashkëton punën e ti. Punë e mbarë? Mbarë, paqë. Punë e mbarë, mirë vejë. Një mishtëarjet për zemërt. Faleminderit shumë. Vesoj se ndjeni mirë. Era dhe përton edhe të ju pak. Pak si shumë. Shko një përshëndetje dhe dërit e juleve. Nuk të përshëndetëm. Përshëndetjet për zemërt e ndërëm. Faleminderit. Është në si që jemi bashkë me ju. Është ndërë e është i imi. Do të mundohëm të bëj diçka ju. Bënë diçka mirë se... Diçka rrisi. Qohëm. Nuk jemi bashkë dvogli. Mendoj që e ka parasysh. Prezentova pak si ma... Po, a? Dhe me thënë... Mishë është gati. Mishë është gati. E kete në dhe... Mendoj të dhe perimet të në fund. Ashtu pra, por... I përzjevat perimet me atë mixin që e bënë. Tash mund të presim 25-30 minuta, deri sa t'jetë gati, që këtu do të shkojmë me
edhe supën tak, çorbën, çorbën. Gjithmonë edhe unë bëj gabime. Që kështu? Supa dhe çorba. Po, ndoshta me që shpesh je duke përgatit edhe supe dhe çorbë. Ashtu. Dhe s'ke faj është Ramazan. Po. Sheqeri mungon në tru. Po, Ramazan. Po, dje, dje, ashtu rastisht e ndëgjova, si dikush e tha, dikush që njerëzit mendojnë se Ramazan është truni bllokum edhe nuk ka koncentrim, po dhe më thonë, ta shkenca e paska bërë një studim, një vërtetim të kundërt, që truni qenë ka më... Më aktiv, më këthjellët. Më këthjellët, ta shë nuk e di. Unë me sa e di, Sheqeri e ushqen trurin, basi nuk konsumem bie pak. Unë nisem prej vetë vetës koncentrimi se të ndekëndri, ama jo deri në atë mënyrë, sa, në atë masa që nuk mund. Ashtë. Do me thonë një rënje e vogër e koncentrimit, Sheqeri është me gjithat ajo që e ushqen trunin. Do me thonë, ashtu prapër atë preferohet në basi ftarit pak të atli, pak asy të asjeli, reqela, atë kurma, atë kritjen, to. Vale prej organizmit të njeri, kush është vale për diçka tjetër, kofein, ose nikot, ose, du me thënë, sheqer. Unë në fakt dyshoj që vetëm sheqeri është problem. Jam edhe produkte tjera, sheqeri është... Tjetër, ta ata që e pinë cigaren, ata vështën cigarjat këthil. Ndoshta, me që janë ditët e gjata, në fakt është që pak se organizmi mund të ketë nevoj për ujë, mirë po, përderisa e shohim se ndjehemi të gatshëm, dhe më thonë, për të mbajt a gjërim. Edhe përse ki mujë, dhe më thonë, s'ka pas nevoj për në kërku ujë. Se ditët janë shumë të freskë ta. Me shi. Zdo ditë me shi, edhe shu që më ndoj se nuk ka qenë shumë rëzikë. Inshallah kalojmë kështu gjithë muajin. Inshallah të shtu ma dhe rinë. Unë për vete, mund them se ndjej veten shumë ma mirë se kur nuk mbaj Ramazan. Është një me të vërtet habitem edhe me vetë veten se unë problem më tepër e kam kafen se sa diçka tjetër. Po, kur e bën njët që do të mbajsh, kështu që ndoshta është edhe Zotit të ndimon që mos kesh probleme. Para prakisht kam pasur disa mysafirë, domethënë një psikologë dhe shumë mirë e theksoj që gjithë kjo puna e agjërimit është paksa çështje psiqike. Psiqike, po. Domethënë nëse ne ushtrojmë trurin që sot duhet të qëndrojë pa ujë, pa bukë dhe qëndron. Nëse ne ushtrojmë që duhet ta, duhet ta bëj këtë gjë. Ashtu është. Do të ndërlidhëm tani, domethënë te kjo që e filluam, te kjo shpirtërorja që e ndjejmë neve gjatë Ramazanit. Mbani me ndonjë moment kur keni qenë të vegjël, si e keni prit Ramazanin? Dhe mundësisht një dallim ose një krahasim prej kohës atëhershme tani. Pakat përvojën e fëmijërisë. Po ndoshta kur kemi qenë më të vogli, si më thonë, më të ri, ndoshta kemi pas pak më problem. Se fëmiju si fëmiju, për shembull, nuk din për shembull të ruhet me një fjalë, si më thonë, ose lunë futbol, ose merë ndonjë aktivitet fizik. Edhe tash, normal ajo, si pastaj etje, apo gjara tjera. Kështu që tash kur jemi ma të rritëm, ma vetë dishëm, më thonë, nuk i bëjmë ato gjana tash. Mendimi im është kështu, po linda s'di. Atmosfera, si ka qenë, dhe më thonë, atmosfera e priqës në familje e Ramazanit. Atëherë dhe tani. Po, shive, Isnisha, tash të flasim jo vetëm për Ramazan, flasun e kam përgjithsi, e kam cekur shumë herë. Janë ndryshu shumë gjëra, dhe me thëmë prej atërë edhe tash. Shumë sende, shumë gjëra edhe njerëzit janë ndryshuar edhe. Kështu që unë mund të themë në familjen tonë se ka pasur më herët më shumë gjallëri, shka ku asaj se kemi qenë gjithë të mbledhur më një vend. Edhe ndoshta jo ka qenë ajo knaqësia e muajt pritjes të iftarit. Në erdi një misafir, për deri sa jemi duke biseduar. Është vajza Adnanit.
Që nuk e ka, du me thënë, problema s'ka kamera. E ka ftu, zotë një neqë e ka ftu ati. Po se ka, i kanë gja babit, i kanë gja. E shëgje ime. Edhe u kombinoj, i kanë me bardha bashkë. Po, po, po. Vetëm të premtu, që do të mje pak flok. Po? Po, pak. Unë kam pak, kjo ka pak si tepër, edhe shta balancëmat. Mas i musëm ka dhanë. Kukla. Kjo është banë, vajzë e vogër, edhe më ka thonë Adnoni se ty të donë ma shumë prej krejtëve. A është e vërtet? A të blenë krejtë qëka i kërkush? A është? Po. A i dikë më ishë mamit në shpi, kur banë diqka, kur pregatit diqka? Ah, mashallah. është e vogër. Po nuk u prezentove emni se ki ba... Si e ki emni të rego u shikuesve tonë? Si? Blina Daci. Blina Daci, sa emni bukur, Blina. Qërë do bëhash kur do të rritesh? Qërë do është bëhash? Mësuse. Mësuse. Dhe me thënë, jashtë profesionit tënë të Adnana, po? Po, si duket po. Hajde këndej, Blina. Ka një vend të me thënë, ti bëjmë atje ose? Hajde. Hajde. Ne vjen, Blina, këtë babive. Sot, tha dhe të vi, tha dhe të shëqeroj, tha. Misafire e jona, po, dhe shëqërëse e babit. Fjalla ka qenë pas kamerave, po si duket, zotë një neqka eftoj. Shëqëruse jona, unë mamin e Blinës, kam suar me mamin e Blinës, dërsa babin e Blinës, kolegë prej. Blina, e ke edhe motra tjera, Blina? Po, më të vogla, apo më të mdoja? Më të mdoja, ti e sugarje babit, o? Me që i këtë, më thënë, edhe dy vajza, dhe më thënë, edhe Blina. Të mëdhoja, më. Vajza në madhe tash maturante e ka kry shkollën e mesme, e dyta e ka kry semimaturën, a Blina e ka kry qerdhen, tash, e kemë registru në shkollë, nga se e parë. Urime, suksese, Blina. Suksese. Falemderi. Adnan, në të duket pak sa më e përgdhelur kjo e më e vogla? Po këtë e kemi nga zhu, pak si shumë. Në të ndoshta, me që ata të dyjat janë më të mëdhaja dhe janë më afër, kjo ndoshta ju ka sjellë më tepër freski në shtëpi, apo? Po, të them drejtën, këtë e kemi me ka gjallru shmin me një fjallë, po këtë nuk rrijet në shmin. Nuk dishoj as pak. E ndëgjove babim, Blinëm? Po? Edhe e kom në rafë shumë muzikën. Në televizor, ta. Muzikën e donë shumë. Ndimin, sa ato dy tjerat nuk kam pas fort interesim. Prirje në atë natë deg, a Blina si duket shumë e ka qef. Edhe imëson, kongët shumë shpet imëson, tekstet, melodit, intonimin e ka dhënë ti prej Zotit, e ta është ta shofin. Na nuk e imponen. Tha mësuese, mirë po, nuk i dihet. Nuk i dihet. Mund dhe të mësuese, një kaosisht, mirë po edhe të ushtroj profesionin, po e babit. Po, Linda, ngellim të kajo pjesat, me thonë se më herët pak shumë më rëndë, jo pak, mirë po më shumë më rëndësi i kemi kushtuar grumbullimit të familjes. Ndoshta edhe koha, ndoshta edhe mjete teknologjike, nuk e di, du me thonë në rrasë e bëjmë krasi, ma tërë ka qënë pak më ndryshe, po tash si koa dhe neve. Mi që të gjithë jemi grëmbulluar afër tryezës, kemi pasur pak se një atmosferë më të këndshme. Po, për para s'kemi pasur edhe fort gajle, kemi qenë... Do shta, po, ne po. Tash jemi bo prind, apo këptonë edhe ndryshe është pak... Përgjëtsijës familjare. Mirë po, me një fjallë kësha thonë, Ramazani ka qenë gjithmonë, kemi kalu mirë, kemi pas momentet lumë të rasia tërë si tash. Da, është vërtet, është vërtet. Tani që keni bërë një pausë me projektet, me aktivitetet, ose vazhdoni, dhe me thonë, si zakonisht edhe gjatë Ramazanit. E kam fjallën për koncerte, për mbrëmje, për dasma.
Unë të vem të drejten, deri para një kohë kam pasur disa dasma, kështu që tash në këtë muaj të Ramazanit nuk ka dhe shqyqyr që në kartë kjo muaj dhe të pushojmë që të marim forës për të bashduar në sezon. Jo, nuk kanë, për Ramazan nuk ka aktivitete. Ndo shta edhe vetë pak i largon të aktivitete gjatë këti muaj? Po, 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 nuk ka pas, po dhe të ketë zbesoj që dhe ta kisha pranuar. Shka ku se edhe unë jam me obligime familjare, në punë, punoj në punë të shtetit, në kështu që nuk mbetet kohat për të organizu ato ceremonit e Ramazanit që janë si iftari, si. Përme? Edhe unë dhe të të këtë muj, bëjmë pauzë dhe të të se, si unë gjitha dhe kolekt, përshak se edhe para disa viteve në ra, Ramazani ishte në, si me thonë, sezon. E zakonisht gurbeqartë s'kan mund të vinë ma herët ose ma vonë. Dhe ka pas vite që kanë ranë sezonën në Ramazan dhe kemi qenë shumë aktiv gati se çdo natë në përdarsma. E tash është, të me thonë, gurbeqartë. E kanë mujnë korike dhe gusht të lirë kur vinë. Kështë që sezonën e kemi pas mujtë të Ramazanit, për nuk dhe thot që nuk jemi total kështu aktiv, për shkak se kemi disa angazhime që na presim pas duhet mbarojnë disa projekte që i kemi fillu, mas iftarë kështu. Për sëri me angazhimet? Për dhe një angazhim kështu. Jo shumë me thonë, po pa tjetër diçka të krymë, diçka që kemi fillu. Ne do të ndërpresim për pak minuta bisedën, edhe Blina mund të përshëndes shikuesit për mes kamerës, dhe do të rikthejemi me njëherë për të vazhduar mëtej dhe për të parë dhe riku është maestro jonë me përgatitje që ndroni me ne.